Unë nuk besoj që zotë Rama ta humbiste këtë shansë që të bënde qikë shohë, po nuk e bëri. Edhe kjo është një pikë pyetje tjetër. Erdhën me njëherë dhe unë mendoj që erdhën për të thyer atë indinjatë që kishte shpërthyer në rrjetet sociale mbas asaj darke luksoze që bën qeveritarët shqiptarë në Dubai. Kur qeveria është nën ujë, kur qytetarët shqiptar po humbasin shtëpi, po humbas rrezikojnë jetën e tyre, ato kishin hanin darka luksoze në Dubai. Dhe kryeministri Rama si mjeshtër i PR-it I gjeti ku I gjeti nxori, sepse do I kishin thënë përpara, dhe erdhë kjo parti vaksinash për të thyer marrëdhënien publiku për të çuar vëmendjen nga kjo indinjat. Pak e shtyrë si teori sepse po sepse nuk u lajmërua e para, dyta vaksinat Alban duhet të dimi gjë, që vaksinat janë produkt farmaceutik dhe nuk shkojnë blihen në supermarket, e blihen në supermarket dhe sollë. Pra është planifikuar minimumi disa ditë para, në radhë parë. E dyta, do merr leje importi. Nuk hyn dot në Shqipëri vaksinat kështu kot e solli dikush. Do marrë leje importi, se ndryshe nuk lejon doganat futet. Pra dhe Ministria e Shëndetësisë ka pasur informacion, dhe kur merret leje importit, ka një tufë me dokumenta që sillen, duke filluar nga prodhuesi, nga vendi I importit, pra nga vendi që e sjell, e gjithçka me radhë. Pra, të gjithë këto element, të paktën, ne na bën dyshojmë që zoti Rama e ka përdorur këtë moment mënyrën si nxori nga xhepi si magjistar, po e them, në mënyrë figurative, për të rrequr vëmendjen e qytetarëve nga indinjata e thellë nga e situatë që është krijuar. E ka për detyrë kryeministi që të bëjë transparent thotë nga kanë ardhur vaksina. Sa të sigurta janë?